Përshëndetje në emër në çmuar të Jezusit. Biblia na tregon për një kohë shumë të vështirë në kombin e beslidhjes, kombin e Izraelit. Kjo gjë është regjistruar tek libri 2 i mbretërve kapitulli 6 vargu 24 dhe 25. Mbas këtyre ngjarjeve ndodhi që Ben-Hadad, mbreti i Sirisë, mblodhi tërë ushtrinë e tij dhe u nis kundër Samarisë për ta rrethuar. Në Samari ra një zi e madhe buke. Rrëthimi i sirve që aq i fortë sa një kokë gomari shitej 30 sikle argjendi, dhe një qire kabi glasa shpullumbi 5 sikle argjendi. Ka që madhe dhe ka që ashpër ishte kjo zi buke, sa që edhe gjërat e pështira kishin vlerë të madhe. Madje ndër popull kishte raste kanibalizmi. Kjo ishte një kohë tepër e vështirë për të gjithë popullin. Ekzistonte një mungesë e madhe shpresë. Në të natyrën të shmen nuk ishte asnjë rrugdalje. Kjo duke një situatë pa shpresë. I gjithë populli vuante në këtë situatë shumë dramatike. Por Zoti është i mëshirshëm dhe i dhëmshur. Profeti Elisej me anë të frymës Perëndisë u dha atyre fjalën e Zotit. Tek libri 2 i mbretërve kapitulli 7 vargu 11 lexojmë. Atëherë Elisej u tha: "Dëgjoni fjalën e Zotit. Kështu thot Zoti: Nesër në këtë orë, në portën e Samarisë, një mas maje milli do të kushtojë një sikël, e dy masa elbi do të kushtojnë gjithashtu një sikël." Ai tha se brenda 24 orëve çdo gjë do të ndryshonte, duke e pamundur. Por fjala e Perëndisë nuk mund të dështojë. E ndodhi pikërisht ashtu siç kishte folur profeti me anë të fjalës së Perëndisë. Kjo situatë në dukje e pa shpresë u kthye në favor të popullit të Zotit. Fjala e Zotit prodhon shpresë. Fjala e Perëndisë u dha atyre shpresë ku nuk ishte shpresë. A mundet që ti të kesh shpresë në një kohë të vështirë, ku çdo gjë duket e pamundur? A mund të ndryshojnë gjërat për të mirën tënde, dhe kur duket sikur çdo gjë ka marrë fund? Absolutisht po. Me Perëndin çdo gjë është e mundur. A jeti një situatë vështirë? Jezusi është në anën tënde dhe ka shpresë për ty.